Duke vizituar vëndet e betejave të dikushme këtë javë, presidenti francesë Emmanuel Macron paralemroj për kërsnimet aktuale nda i kontinenti, duke i thënë radios francesës se Evropa duhet kryoj u shtrinë e vetë. Në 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 ne duhet të mbrojmë vetën nga Kina, nga Rusia dhe ma dje dhe nga shtetet e bashkuara. Zyrtarët francezë thanë se marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara nuk do të ndikohen nga humbja e kontrollit të dhomës përfaqësuesve nga Partia Republikane në zgjedhjet e mesmandatit. Presidenti amerikan do të zhvilloj bisedime me presidentin Macron të shtunën. Nuk është e qartë nëse do të realizohet një takim i përfolur mes Trumpit dhe homologut të tij rus Vladimir Putin. Presidenti Trump më vonë do të vizitojë Belawood, skenën e një prej betejave më të ashpra të zhvilluara nga trupat amerikane. 1811 ushtar amerikan u vran ndërsa sulmuan pozicionet gjermane, pjesa më e madhe e luftimeve u bot trup me trup. Pas më shumë se 3 javë luftime, ushtrat amerikane morën Bella Woodin më 26 qershor të vitit 1918. Ata ndeshën me zjarin e furishëm të armikut, në vend që të sprapseshin, në vend që të, të tërhiqeshin, gjë që në kohën e luftës do të kishte qenë normale për trupat dhe të prisnin artilerin të përforconte, ata u hodhën në sulm. Dhe në fund të luftës, mbi 116.000 trupa amerikane gjithë në vdekjen duke mbrojtur Evropën. Një qindë vjetë më vonë, lidhjet transatlantike janë të tensionuara, por alianca vazhdonë. Mardënjet mes këtyre fuqive nuk janë gjithnjë të leta, dhe ka është syë për këta. Por kur vjen këtu mes njerëzve në këto fshatra, ata kujtojnë me një respekt të math ushtarët Amerikanë. Muzeu Romain 14-18 aty pranë përshkruan jetën e ushtarve në vijën e frontit për mes ekspozimit të mirasendeve të gjetura nga fushat e betejes. Ajo që përpichem të tregoj vizitorve në këtë muze është se poshtë këtyre elmetave janë të gjith një loj, të gjith njerës. 20 milion njerës nga gjitha palët në konflikt të mbënjetën, Ata do të kujtojnë të djelen në ceremoninë e ditës së armpushimit në arkun e triumfit të Parisit, ku do të marrin pjesë dhjetra udhëheqës botror. Presidenti Trump më vonë do të marrë pjesë në një ceremoni të veçantë për ditën e veteranëve në një varez amerikane.